e Shën Nikolës, Episkop i Mirës e Likis. Shën Nikola lindi në patara të Likis në fund të shekullit të tret nga prindër të krishterë që kishin qënë për një kohë të gjatë pa fëmi. Që në mosh të vogël a ish fajqi një dashurit të madhe për virtytin dhe zelë për e porosive të kishës duke mos pirë qumësht nga gjiri në nësë ti të mërkurën dhe të premten deri vonë në darkë, i devotëshëm dhe i prirë përheshtjen, heshtjen, a i u edukua në teologi dhe ndërko që ishte i ri u dorëzua prift nga ungji i ti, kryepiskop Nikola. Për shumë vjetë, Agripni, Kreshma dhe Lutja ishin virtytet që a ishë por që kur i vdicën prindrit, a i u a dha gjithë qka që kishtë e të varfërve dhe bujaria e ti në lëmoshë u bë kudo e njohu. Shëntori e shikon veten e ti si një kujdestar i të mirave që u takoni të varfërve dhe u përkujdesë në mënyrë të veçantë që ba mirësit e ti të mbeteshin për herë të fsheta nga syt e njerëzve, për të mos humbur shpërblimin hyjnor. Në tri raste a i la në fshehtësi artë mjaftushëm për martesën e tri vajzave të cilat ati i tyre me qënë se kishtë rënë në borgje me ndonë të t'i këthente në prostituta. Kur i ati i vajzave zbuloj se kush ishte ndihmës i ti, Nikola e bërja të, të premton se nuk do t'i tregonte të njëriu për këtë njarje. Perëndia e shpërbleu me shumë dhurata dhe mbrekulli, gjë për të cilën u bë i njohur te njerëzit. Kur po shkonte për pelegrinazh në vendet e shenjta, ai qetësoi me anë të lutjes së tij dy herë me dhe radhë e rrat, që po rezikonin anien me të cilin, me të cilin po udhëtonin. Disa kohë pasë këthimit të ti, një ëngjël i bërit të ditur, sinodit të episkopëve mledhur për të zgjedhur një bari për qytetin e afert të mirës, se duhej të zgjidhej Nikola, gjë që ata e bënë dhe kjo njali gëzim të madhë në popullë. Gjatë persekutimit të fundit të madhë në nësundimin e Dioklicianit dhe Maximilianit shë Nikola u Bërgos, por a i vazhdojnë të fuqizon të grigjin e ti në heshtje dhe me të kryshterët. Me ardhjen e Konstantinit të madhë në fuqi, a i u tregua mjaft i zelqëm për shkatërimin e tempujve paganë, dhe për të dobësuar prej tyre demonët që banoni në ta. Midis e të Nikeas të mbledhur në vitin 325, për sinodin e par e kumenik, Shën Nikola ishte një nga udhejqësit e orthodoksisë që luftuan kundër herezive jo fetare të Arjusë. Kjo herezi kishte shkaktuar një trazir të madhe dhe e kishte përçar trupin e Krishtit. A i ishpëtoj qytetin e mirës nga zia e bukës duke ju shfaqur të zotit një anjeje të ngarkuar plot me misër dhe duke i thënë se duhet të silte dhe të shkarkonte në mira nga rkesën e ti. Më vonë, njëri u i përëndisë shpëtoj jetët e tre oficerëve romak të akuzuar për konspiracionë duke ju shfaqur në ëndër perandorit Konstantin dhe prefektit intrigant Avlavio. Plot me mirënjohje për shëjtorin tre ushtarakët u bën murgj. Në shumë rastet të tjera, si gjatë kohës kur ishte gjallë ashtu edhe pas largimit të ti nga kjo botë, shë Nikola ndihmoj në një mënyrë të mbrekulueshme shumë anije, që i ishi në rezik dhe shumë njerës që i ishi në vështirësi gjatë u dhëtimeve të tyre. Pra ndaj, a i nderohet si mbrojtës i gjitha tyre që lundrojnë në detë. Kështu, një dit gjatë një stuhijet e fort, a i u shfaqë në bashin e një anijeje, në rezik mbytjeje dhe e qoj të sigur të drejt portit më të afert. Ndërsa, në një rast të tjetër, shpëtoj një njëri, qëra në uj, i cili ndërsa ishte duke rënë në thiri me të madhe. Shën Nikola, ndihmom. Shumë i që ditur a i njëri e jeti veten me njëherë në shtëpinë e ti i rrethuar nga familjarët. Për shumë vjetë, episkopi i shëjnëtë ishte prania e krishtit, miku të njerëzve dhe bariu i mirë i besimtarve të ti nuk kishte fatkejsi në të cilin a i të mos shkonte për të ndihmuar njerëzit e shtyrë nga dhemëshuria, apo pa drejtësit që të mos indrejtë e a i. Në grigjin e ti nuk kishte grindje e përqarje, sepse shën Nikola i zgjithët të gjitha. Kudo që ndodhej, pamja e ti e ndriquar dhe atmosfera e një paqe i rezatonde që të rethonte gjithmonë, e bënte që të njihej me njëherë se kush ishte. Kura i fjeti në pache besimtarët vojten që humbën bariun dhe përkujdestarin e tyre, me antët të cilit kishin marrë aqë shumë bëmirësi, por ëngjëjtë dhe shëjntorët u gëzuan jashtë mase të kësa prit një në shën një në mes tyre. Lipsani ti ju vendosë në një kishtë të ndërtuar, për ndërë të ti në mira, ku nderohet gjdo vit nga një numër i madhë besimtarësh. Me urime të përzëmërta dhe bekime të shumëta, Mitropoliti i Apollonis dhe Fjerit i Mëzot Nikola ju përshëndetë.